takojnë numër të madh fermerëve. Ata më tregojnë dhe secili prej tyre ka një histori të dhëmshme, unë kisha më thonë, për Kosovën, për mënyrën se si ata kanë qenë të sfiduar edhe të lajthitun, po edhe të obliguar, kushtimisht thonë, që për të realizuar të drejtat e tyre që ju takojnë, se si ka qenë metoda dhe forma se si. Tash, unë kam me dhjetra dhe qindra raste që mund të mendo me juve, po nikosisht kur flas se për çka mund të më mbajt mend, mund të më mbajt mend edhe për masat lehtësuese dhe eliminimin e byrokracisë pa nevojshme, përmes të cilës është imponu marrja edhe dhënia rishfetit. Ta zonë vetëm në muajin e fundit, në rase i kom vizitu dikon vetë rreth fermer, tre për tyne më kanë tregu ta zonë që fermer të zelëshëm. Njeri për tyne i fundit që kam qenë edhe në një aheng tyre familjar, më rrefej që prej vitit 2013 dhe në vitin 2022, kanë bjellë dikon në komunën e Obilicit, kanë bjellë në bitë 200 hektarë, edhe shumicën e kohës nuk i kanë gëzu subvencionet për shkak të byrokrasisë edhe dokumenteve që ordash me u kompletu. Në dy vitet e fundit kanë marë kompenzimin për 250 hektar. E 250 hektar me grurë dhe misër, mesatarja i bie që dikun nga ministria kanë marë rrët 200.000 euro për kraje. Paka shumë e njëta ka qenë edhe rastet e tjera, dhe thot gjatë gjithë thimuji që më kanë rëfy që ta zonë blektor që kanë ka 70-80 gjethet gjallat e cilet nuk kanë mujtë ma heret më apliku në proces të subvencionë, flasë për tokat e punuara, po që në dy vitet e fundit thjesht ju kemi dhonë mundësim për shkak se intensa, interesimi dhe angazhimi ju në ka qenë që mjetet financiare me shku në kategorin ku të pjesa e atyune që jenë ma meritor. Tash, meritokracia, qka në kuptonë meritokracia? Prej zonë një minister, nuk ka as edhe një rast të vetëm, në të cilën është kontestu procesi i shpallës e fitusit në kategorinë e subvencionës e të grantëve. Do të thotë nuk ka, përshkak se na krijojmë edhe mekanizma të komisionit të ankesave, nuk ka një rast vetëm në të cilët një fermer, një qytetar, një hulumtus, mundet me gjithë një përfitus të grantit i cili është jashtë nga kriterëve për cilat kanë qenë të përcaktuara. Mandej, qështje tjera, kur flasëm në aspektin e transparentës, jenë një institucioni ma transparent. Ka vetë organizatet e shoqërisë civile, në dy vitet e fundit, vitin para pra kemi qenë në top 3 institucionet ma transparente, dërsa në vitin 2023 jemi institucioni ma transparent në të Republikën e Kosovës, në të gjitha nivellet, përshkak se nuk ka pyetje të gazetarve, interesim shoqërisë civile, edhe gjitha vendimet e mija si minister realisht janë publike. Gjitha vendimi imi është publik edhe ka qasje, po jo vetën vendimi, po gjitha shpenzimet edhe gjitha mënyra menagjimit financiar në Ministrinë e Bujqësisë është publike edhe nuk ka qështje që dhe të thjesht jemi letër ose liber i hapur për gjitha ta të cilët dëshirojnë që me papunë në angazhimin tonë. Tash, pjesa tjetër se për çka do të mendoj që do të mba në amendo është që për ju në 2023 i kemi rezultatet matë mirë në sektorin e bujqësisë për shkak se toka e Kosovës është mbjell mas shumë të në vitin 2023, e kjo ekskluzivisht si rezultat i masave të cilët qeveria, Ministria Bujqësisë i ka ndërmarrë në përkrahje dhe në favor të sektorit të bujqësisë. E në funksion të kësaj, unë jam tepër i kënaqur që jemi në vitin e fundit të qeverisjes, edhe si që rëndom e dënë që çdo zyrtar aktor politik që ka pas rastin mundësin që e ka dhonë qytetari, po që ka qenë edhe fatë këtë rast e ime që t'jem minister për periudhën matë fështirë. Përshka këtë jem minister i bujqësisë në periudhën matë sfiduse në rafshin global për qenë minister i bujqësisë, përshka këse efekti që ka pas Covid-i, kriza energetike, agresioni i Rusisë në Ukrajinë, gjitha këtu e kanë bosh te për të fështirë furnizimtarinë e fermerve, rrëdhimisht impakti ose afekti ju në si institucion është afektu në masë madhe, për si dhe që tjetë ne ja kemi arritë dhe ja kemi dalë. Në shumicën e vizitave ndërkomtare që i këmë realizu me mekanizma ndërkomtare, sfida ose konferencat kryesore ka qenë sfida në bajtjes, vazhdimin në bajtjes fermerve në bujqësi të cilët ne përveç ja kemi dalë edhe ja kemi rritë.